Dhe jemi këthy në studio, në thash që do të flasim për një trajnim shumë unik, shumë të veçantë, që Kosova Med, një prej organizatave qeveritare e cila rëndësi dhe prioritet e ka cilësi në shërbimeve shëndetësore dhe mirëqenie sociale. Për gjithë ata të cilët e njohin, Kosova Med e din punën e mirë, profesionale dhe të saktë që bëhet, po e them në teren, në gjitha mjekësitë familjare në Kosovë, ku dërgohen pajisje profesionale, janë duke u bërë disa trajnime profesionale që po ashtu përfitojmë edhe ne si qytetarët nga mënyra se si trajnohen stafi shëndetësor. Do me thonë është një zinxhir goxha i lidhun dhe i rëndësishëm që të funksionoj bashkë. Mirë, po për të folur për këtë trajnim dhe në përgjithësi për Kosova Med, sot të ftuar në studio kam doktoreshën Beare Bojaxhiu, është psikologe klinike. Mirë se erdhe, doktoresh, faleminderit shumë që isat me neve. Mirë se u gjej, faleminderit për ftesën. Shumë kënaqësi me ju pas, sidomos kur flasim për diçka që përfitojnë qytetarët tonë, po e them tërthorazi nga gjitha puna që po bëhet në Kosova Med. Po jo të gjithë e dim sakt çka është Kosova Med dhe çka bën në tregun tonë. Ndoshta është mirë të prezantohemi një herë me Kosova Medin në mënyrë që të flasim edhe për rëndësinë e trajnimeve që po ndodhin. Po pra, Kosova Med është një organizatë jo qeveritare që me një përkushtim të jashtëzakonshëm po ofron ndihmes dhe mbështetje për sistemin shëndetësor në Kosovë dhe mirëqenien sociale me qëllim që çdo individ të ketë qasje, gjithë përfshirëse dhe cilësore sa i përket shërbimeve që ofrohen. Dhe po flasim për një cilësi e cila me të vërtet është shembull për t'u treguar, sepse gjithkund na nevojitet përveç profesionalizmit edhe një cilësi e të ushtruarit të detyrës. Po, praktikave, do të thotë po, pikërisht këto cilësi arrihen jo vetëm përmes njohurive teorike, por edhe njohurive praktike që po ofron Kosova Med përmes trajnimeve, të cilat janë të bazuara në standarde ndërkombëtare dhe në standardet ndërkombëtare dhe në praktika domethënë të verifikuara, të cilat kanë për qëllim respektin e pacientit dhe të klientit, të tëra këto po ja ofron Kosova Med, do me thënë të investosh në dije, do me thënë këtu bëhet edhe ndryshimi, dhe Kosova Med beson se ndryshimi arrihet ose përmes dijes dhe përkushtimit, të cilat këto të dyjat i ka përcakuar shumë mirë Kosova Med, dhe këto pikërisht po e bën përmes trajnimeve që po ofron, të cilat, si që potencova, janë të bazuara me standarde ndërkombëtare dhe me në bazë të punës që e bëjnë profesionistët. Prandaj po përgatit profesionistë mirëfillt në mënyrë që shërbimet të jenë sa më cilësore dhe po e mbështet sistemin shëndetësor, po ashtu edhe mirëqenien sociale. Po këto trajnime, doktoresh Beare, po ndodhin të një pas njëshme me tematika të ndryshme, por të gjitha e ka një mision, do me thonë këta, përmirësimin e cilësisë. Dhe jo vetëm. Dhe jo vetëm. Po është një mision i shejtë që pse unë thash edhe më herët që përveç mjeteve inovative të cilat gjithmonë sjellin një ndryshim kur dërgohen për çdo qendër mjekësisë familjare dhe kudo në sisteme shëndetësore, është edhe kjo rëndësia tjetër e edukimit të personelit pastaj. Momentalisht në cilën fazë të trajnimeve janë? Tash jemi në fazën e trajnimeve për punëtorët social, një cikël do të thotë i punëtorëve shëndetësor ka përfunduar dhe do të vazhdoj me ciklin tjetër prej muajit shtator. Tash jemi në ciklin e edukimit të vazhdueshëm profesional për profesionistët e shërbimeve sociale dhe trajnimet janë të shkuar në mënyrë shumë të rregullt dhe të mirëfillt. Përveç që profesionistët përgatiten në përdhënien e shërbimeve sa më cilësore dhe më produktive për një performancë sa më të mirë të mundshme, Kosova Med ka menduar edhe për profesionistët si ta mbrojnë veten, domethënë për shëndetin mendor të profesionistëve, pasi se profesionistët e shëndetësor kryesisht janë më të ekspozuar ndaj stresorëve të ndryshëm për shkak të përgjegjësive që natyra e punës e kërkon, prandaj edhe bahen trajnime edhe për profesionistët shëndetësor si ta mbrojnë veten nga konsumimi profesional, nga stresi, nga ngarkesat në punë, do të thotë Kosova Med kujdesohet edhe për shëndetin mendor të profesionistëve që ofrojnë këto shërbime, si në aspektin shëndetësor, ashtu edhe në aspektin e shërbimeve sociale. Si bëhet aranzhimi, për shembull kush mund të merr pjesë, përcaktimi i emrave që vinë me ndjek trajnimin, ose a ka ndonjë kriter që duhet plotësuar?
kriter i vetëm që është do të jenë për shumë profesionistë shëndetësor dhe për sa i përket trajnimeve shëndetësore, ndërsa sa i përket trajnimeve për shërbimet sociale do të jenë profesionistë, do më thënë punëtorët social. Kjo është një prej rregullave. Njëra prej rregullave, po besoj se të gjithë kanë nevojë për menaxhimin e stresit e mund të marrë pjesë gjithkush, patjetër. Ndërkohë, është me rëndësi me ditë edhe për publikun, por edhe për stafin shëndetësor, kush ligjeron në këto trajnime, kush janë personat të cilët vinë dhe kretë ekspertizën e vetë, përvojën e vetë, e ndajnë me ta. Trajnerët kryesisht janë profesionistë të fushës që e ligjerojnë dhe kanë një ekspertizë në fushën përkatëse, dhe janë të certifikuar si trajner, do të thotë dhe njohuri që përfitohen nga ta, patjetër që janë fitimprurse për ekipën apo për personat që marrin pjesë në këto trajnime. Trajnime në bëhen në një pikë apo shkoni në për komunat të ndryshme? Në për komunat të ndryshme, do të thotë sa i përket shërbimeve shëndetësore janë mbajtur në për të gjithë qendrat kryesore të mjekësisë familjare në për komuna. A i paralajmëroni më herët trajnimet që do të bëhen në mënyrë që me... Patjetër që po për organizimin e kohës, pas se të gjithë punojnë, për shkak të organizimit të kohës, patjetër që paralajmëron paraprakisht koha. Sa disgjasin kryesisht trajnimet? Vazhdisht, do të thotë, trajnimet për shërbimet shëndetësore kanë qenë në një kohë më intenzive, do të thotë më shkurt, ndërsa këto për shërbimet sociale pak kemi ofruar pak hapësirë në mes, domethënë çdo 2 javë ose brenda muajit 2 trajnime. Ose maksimumi 3. Dhe e tha që certifikohen pastaj ata. Po, patjetër. Pjesëmarrësit, domethënë kanë benefit përveç njohurive që ata përfitojnë, kanë mundësin të përfitojnë edhe nga 10 pika akredituese, domethënë janë falas, përderisa brenda vitit për një punëtor shëndetësor sa i përket aspektit të licencimit ose rilicencimit kërkohen që për një vit të grumbullej 20 pika akredituese, Kosova Med për një trajnim ka ofruar 10 pika akredituese vetëm me një trajnim. Domethënë edhe të gjitha me një kosto falas. Falas, domethënë nuk paguajnë asgjë. Jo, asgjë. As për pjesëmarrje, as për... Jo, asgjë. Të gjitha janë falas. Domethënë i ofron Kosova Med. Kjo është një përfitim shumë i mirë, sidomos për krejt ata të cilët janë ambiciozë në përditësimin e informacioneve, sepse një profesion e kemi të gjithë, doktoresh, por ta mbajmë të përditësuar është goxha punë. Po, është përditësuar duke fituar njohuri të reja, duke thelluar njohurit në fushat të ndryshme rreth ekspertizave, eksperiencave që ndahen brenda grupit. Përveç trajnimeve, do të thonë, nuk janë vetëm pjesa teorike, por është edhe pjesa e workshopeve kur praktikohen punët, kur bëhet luajtja e roleve për të kuptuar sa më mirë informatën dhe për të kuptuar sa më mirë punën, për shembull punën në terren që është pak më sfiduese. Domethënë bëhet si punë praktike gjatë trajnimit. Workshop, domethënë përgatisim gjatë trajnimit. A mund të më nda diçka me neve, çka ndonjë prej workshopeve që me e ke cilësuar si shumë punë të mirë që është bërë? Mund ta potencoj të fundit që e kemi bërë për punëtorët social, do të thotë pasi e kemi ligjëruar pjesën e ndërhyrjeve të punëtorit social në familjet që janë të papërshtatshme për kujdesin e prindërve, tash i kemi ndarë në grupe, do të thotë edhe gjithë secili kanë shpreh mendimet e veta pas të njohurive që kanë përfituar prej trajnimit, se si do të ndërhyrin në raste të caktuara që ne i kemi paraqitur. Do të thotë kanë pasur rolin e punëtorit social në një rast apo në një situatë të caktuar se si ata do të ndërhyrin. A janë të obliguar gjatë këtij trajnimi të bëjnë vetë ata ndonjë temë, të prezantojnë diçka apo vetëm e ndëgjojnë ligjëratën? Është interaktive, ligjërata është interaktive. Domethënë merret parasysh çdo mendim i gjithë secilit, mund të ose një njohuri shtesë është ajo domethënë vetëm që e pasuron trajnimin. Dhe le të kuptojmë se domethënë kemi punëtor social të përgatitur mirë dhe janë të pajisur me njohuri rreth fushës në të cilën ata veprojnë. Kush mund të vi sakt doktorisht përfitoj edhe në certifikim, po edhe në pjesëmarrje të përfitimit të njohurive të këtyre trajnimeve? Të gjithë të interesuarit të fushës përkatëse për temat që zhvillohen brenda trajnimit, për shembull në përqendrat e mjekësisë familjare kanë marrur pjesë të gjithë punëtorët shëndetësor, domethënë dhe kanë qenë përfitues të këtij trajnimi të gjithë punëtorët shëndetësor, domethënë qoftë infermier, mjek, logoped e të tjerë. Të gjithë, domethënë pa marrë parasysh. Në ndërkohë, trajnimet kanë me vazhdu, ne po flasim për disa që kanë ndodhur, të planifikuara janë me siguri
shumë të tjera, cili është i radhës, që ka me qenë... Po, pra se kjo është një edukim i vazhdueshëm profesional dhe edukim i vazhdueshëm profesional nuk është vetëm një ditë ose një javë. Akt, është një proces, dhe më thonë që në mënyrë sistematike vazhdon, dhe më thonë është zhvilluar trajnimet gjatë muajit maj, tash fillojnë trajnimet dhe më thonë të tjera prej muajit shtator. Dhe vazhdojnë me tutje, dhe më thonë në mënyrë të vazhdueshme, prandaj edhe quhet edukimi i vazhdueshëm profesional, sepse kemi nevojë për informata të reja, pasi se shkenca gjithë evaluon, gjithë dalin gjërat të reja, studimet e reja, dhe dhe më thonë përfituesit pa tjetër që janë punëtorët shëndetësor, po dhe punëtorët social brenda Kosova Med që po trajnohen lidhur me çështjet. Si psikologe klinike, çka mendon që kemi nevojë, ose më saktë, çka mendon që kanë nevojë për të trajnuar më shumë stafi shëndetësor? Në cilin aspekt? Stafi shëndetësor, kryesisht pasi se si që potencova më herët, janë të ndoshta ndër profesionistët më të ekspozuar ndaj stresit përderisa kanë përgjegjësi jetën e njeriut. Prandaj në situata kritike janë të mbingarkuar, domethënë kanë më shumë stres. Zotë thotë që profesionet të tjera nuk kanë stres, patjes mund të potencoj është një stres i dy fish, prandaj kanë shumë nevojë për menaxhimin e stresit, për mbrojtje nga djegja, për komunikimin me pacientët dhe me familjarët e pacientëve, pasi se gjatë përditshmërisë së punës së tyre përballen me situata të ndryshme, me persona të ndryshëm, të cilët jo të gjithë e kuptojnë natyrën e shërbimeve shëndetësore, prandaj edhe mund të hasen në situata të palakmueshme dhe menaxhimi i stresit, zhvillimi i aftësive për përballimin e situatave të papërshtatshme, do të thotë shumë e nevojshme për punëtorët shëndetësor. Edhe pse ata, edhe pse gjatë punës, do të thotë përvoja e punës u mundson këtë, do të thotë prej përvojës punës ta mësojnë, po dhe trajnimet janë shtesë, do të thonë që ju ndihmojnë dhe ja lehtësojnë këtë proces. Nga eksperienca gjatë këtyre trajnimeve, cili është ai feedbacku, ajo gjendja edhe psikologjike dhe emocionale të cilën e ke marrë prej atyre që kanë marrë pjesë në trajnime, që kanë thonë, që kanë përjetu, sa e kanë gjetë nevojshme që e kanë praktiku si proces? Kam marrë feedback kryesisht pozitiv, ka qenë shumë e nevojshme, edhe pse punëtorët shëndetësor, domethënë, marrin edukim të vazhdueshëm profesional, por kjo pjesa tjetër që ka qenë falas, ka qenë shumë entuziazmuese për punëtorët shëndetësor, ku edhe kemi marrë komente se ishin 10 pikë që domethënë trajnimet 2 ose 3 pikë zakonisht kanë. Këtu ishin 10 pikë kogja një, domethënë, pikë të larta, dhe këtë kemi marrë komente kogja pozitive dhe kjo na ka bërë të ndihemi shumë mirë, edhe ajo pjesa tjetër gjatë ligjërimit apo të temave që u zhvilloshin, që u shtjelloheshin brenda trajnimeve, kemi pas një interakcion me pjesëmarrësit dhe kjo na ka bërë të ndihemi mjaftëzakonisht mirë edhe për ne si trajner. Nuk e di nëse është e duhur si pyetje, po a e kanë të obliguar, përveç pikëve që i kanë të obliguar të kenë çdo vit, të marrin pjesë në këtë trajnime krejt stafit shëndetësor? Të gjithë jemi të obliguar, e them kështu, kushtimisht e fitojmë dije, po obligim që pa tjetër jo, ajo me dëshirë. Por, si që duket, në pjesëmarrjen për trajnimi ka t'i kalu pritshmëritë tonë. Pjesëmarrja ka qenë me e lartë se sa ka qenë e parashikuar. Po të më thënë interesimi ka qenë shumë i madh, dhe jo vetëm, edhe pas përfundimit, ka shumë kërkesa kur do të mbanë trajnimet, se sinqerisht kanë qenë shumë trajnime të organizim shumë i mirë, një qasje shumë e mirë ndaj pjesëmarrësve, edhe ka shku gjithçka mirë. Edhe me rëndësi që dhe pjesëmarrësit janë nda të kënaqur, po dhe ne jemi nda shumë të kënaqur. Qaja është kryesore, që janë nda edhe të përmbushur me informacionet, edhe me pikët që i përmende, po edhe me kretë pjesëmarrjen që kanë pas. A dihet komuna ku do të shkoni në trajnimin e ardhshëm, apo ende s'është vendosur? Akoma nuk janë vendosur, po mund të potencojmë komunat për të cilat kemi kaluar. Ka qenë komuna e Skënderajt, Gjilani, Klina, Juniku, edhe të tjera s'po më kujtohen. Po që do të vinë edhe tjera në muajt e ardhshëm. Po patjetër që po. Kjo është një pasuri i shtesë, do të thotë, edhe për një dhe për punëtorët shëndetësor, po edhe për personat, për individet që kanë, domethënë, mundësi të kenë qasje në shërbime shëndetësore.
Po, kështu që mund të përfitojnë, përndryshe për krejt ata që dëshirojnë edhe më shumë informacione rreth këtyre trajnimeve kaq të rëndësishme, shkoni në faqet në Facebook dhe në Instagram, e keni faqen Kosova Med, disa prej fotografive po i shohim edhe në prapavi, do me thonë nuk e di në cilën kamerë mund të fokusojmë. Është Kosova Med, aty ku mund të marrni informacione për çdo detaj rreth trajnimeve, rreth orareve, rreth pjesëmarrësve, rreth ligjëruesve të cilët ligjërojnë në këto trajnime, rreth temave të këtyre trajnimeve, e çdo detaj tjetër, se me në telefonin nuk e dita me cilën kamerë jam, në rregull, unë ja dërgoj gjithë juve që na shkruani edhe për detaje të trajnimeve të cilët dëshironi me i ndjek. Doktoresha Behare, unë falenderoj shumë që na informove në pika të shkurta rreth punës së madhe të Kosova Medit, por njëkohësisht trajnimeve shumë unike që po bëhen. Faleminderit edhe juve për mundësinë dhe hapësirën që na keni ofruar për të diskutuar çështje të tilla që janë mjaft të rëndësishme për punën që po e bën Kosova Med për fuqizimin dhe ngritjen e kapaciteteve të profesionistëve shëndetësor dhe mirëqenie sociale të Kosovës. Ishte shumë kënaqësi, doktoresh. Ju urojmë shumë sukses dhe ju mirpresim patjetër në studio prapë. Faleminderit. Dashur Med, së bashku me doktoreshën Behare Bojaxhiu nga Kosova Med, psikologe klinike, kemi folur për trajnimet të cilat kanë për bazë dhe për mision cilësinë e shërbimeve shëndetësore dhe mirëqenien sociale. Ne patjetër që do të shkojmë në diçka krejt tjetër, do të shkojmë në terren, së bashku me ekipën time kemi vizituar një prej klinikave dentare më të mira në Prishtinë, në krye me doktor Fisnik Mekaj, kirurg stomatolog, ku me njërin prej doktorëve të kësaj klinike kemi folur për shëndetin oral, rëndësinë e shëndetit oral. Do ta kemi nga një rubrikë të tillë her pas here në emisionin Familja Jon, siç i kemi edhe rubrikat e shëndetit të syve dhe shumë të tjera. Do të kthehemi pastaj me materiale të tjera.